në Turqi nga ekspertët, sa përqind të përgjegjësisë në këtë katastrofë ka cilësia e ndërtimit? Si ishte ndërtuar në këto zona? Po, Jonida, deri më tani janë 432 të dyshuar. 432 të dyshuar, që besoj duhet janë shpallur në kërkim. Të dyshuar, ndërta 100... 4032 apo 432? 432. 432. Po, 131 janë tashmë janë në burg. Por do të thënë edhe një gjë, do të theksu edhe një gjë në fakt që zona tash është në gjendje të jashtëzakonshme. Dhe gjendje të jashtëzakonshme normalisht që jep një mundësi shtetit që të dhënat fletarrestet apo bilançet e vërteta, ajo mund të shpallin kur të doj vetë dhe si të doj vetë. Tani minutat e fundit është të shpallen numrat e rritë e viktimave, 41.020 vetë, deri me tani. Kurse për këto, do të thënë edhe kjo që ka shumë institucione që kanë faj, kanë shumë persona që kanë faj, kanë bërë krim kundra njerëzimit të quhet kë, por tani në situatet e tila edhe me përvojnë që kam unë si gazetar që 20 vjetë në Turqi, tani dilet për 6 trigash në fakt, e kuptonë, sepse 400 e sa vetë edhe numrat e zyrtarë që janë shpallur sot, dhe më thënë, janë 830.783 dërtesa të mlaje, që këtë të gjitha zbash kanë 3.270.000 hyrje. Hyrje palatesh, që i thëmë. Hyrje palatesh me dhe, normalisht familje brënda, gjithë që të regonë realisht për masat e vërteta. Di qka?